Shkrimtarja Re Dursaghi Josipe Osmani ka botuar romanin e saj të parë të titulluar Të Panjohur në Parajsë. Romani u dedikohet njerëzve të veçantë të këtij qyteti. Ai është sensitiv, policesk, dramatik dhe plot intriga, mbi të cilat është shturur romani i cili veprobal njeriu dhe shpirtin e tij. Autori ka punuar rreth 4 vite për të realizuar këtë vepër. Për procesin krijues të romanit të saj të parë, vetë autori Josipe Osmani thotë: "Ky roman flet për kujtimet kur jeta bëhet e kuptim dhe atë çfarë njeriu nuk përballet asnjëherë që shpirti i tij." Romani fillon me një qytet të vogël, që është qyteti i Durrësit, por shumë i bukur, ku njerëzit janë pjesa më e veçantë e tij. Është një roman që prek realitetin, është një roman tha aq komik, aq allegro, por dhe dramatik, do t'ju bëj të qeshni shumë, por dhe të qarni shumë. Josipe Osmani është diplomuar në degën e drejtësisë ndërkombëtare publike pranë Universitetit Aleksandër Mesiu të Durrësit. Aktualisht ajo kanë proces krijimi edhe një libër të ri.